Jo, mos të m'ulësh. Momentin që do ta bësh prap. Po si të kam ul, moj? Ti m'ule, o Rogert. Nuk ke nevojë t'i thush njerëzve, banorëve këtu, Juela Pjadina. Ti më vene epitete. Po mu më bezdisin. Mu më bezdisin. Po kjo loja jeme, moj. S'më intereso. Bëj me tjerë, jo me mu. Po që me thirrën të Juela, Unë nuk bëj- Juela Pilafi? Unë, jo, Juela. Juela. Po të në me pa shaka. Juela Diva, Juela Mrekullushme, kaq po. Juela Diva? Po. Ke qef? Kaq mund të Juela thush. këngëtarja? Juela Artistja. Mund të thush Juela Artistja? Kaq. Juela Artistja? Po. Se jam. Po të paranojën Jam tënde që ke artiste për në Selin, shpirt. a kupton s'du me pa me sytë ballit një femën. Që paranoja kam unë për Selin? Po unë nuk mund të rri mos më unë me armiqt. Pa më përshë se më tha Livia ultimatum, shnet. Si që më jep ti ultimatum? Unë jam tallë me ty, o Rogert. Kam bërë shaka. Ti kujto se unë nesër do i kthehesh Selinit, do gjykoj publiku ty, sa Si i do besë kthehem si. Selinit, mo? Jam të bëj shembull, në qoftë se ti të nesër me të bësh me Selin, bëj me një shembull. Është publiku si Maksimumi gjykon. bë me Mateo, kush jo me je ti? Selin kur. Se mirë Selin do bashkohen në lojë, edhe unë për të rritë fuqitë, a marrë me në fuqitë e balance of power, që të kam thënë? Po. Me majtë fuqitë e shtëpisë, automatikisht do shkoj me Brikenë e Mateon, s'ke ku shkon. Por ama, ai njeri me mu s'ka punë. Flasim si e jemi edhe aq, bëjmë që fyre aq, që se do me i dhëmë votat i japin, kupton? Që se është për një forcë e bashkume, i bëjmë. Hajde me kontrollu tonalitetin si flasim ne me te, jo më zotni, di unë si me folë, du me që uzanin, du me që uzanin. Dhe rregullo situatën me Brikenë e Mateon, të kam thënë 100 herë. Nuk janë njerëz që nuk flasin, ule i fije ritmin e inatit me to. I ke marrë inate, kuptoj. Qa inati? Thjesht marrë relata negociatore, kaq. Unë me Brikenën Jo jam inati. relat normal. Nuk flasim, nuk është se kemi qef. Për lojë me për lojë, lene njeriun. Po pra, dhe lojën. Pyti pra mirë. Po ajo s'ka dash ndonjëherë me bo lojë. Do vi ajo te unë. Mateo dje ka dhënë deklarata të forta ke intervista. Juela është falco, e Juela është lojtare dobët. Në rregull, vazhdo. Po si janë të vërteta me Juel, se do shifsh televotim. Kush janë